çfarë fitojnë shqiptarët është pyetja. Asgjë, sigurisht. Çfarë fitojnë shqiptarët, sepse Edi Rama do fitoj ca titull gazetash sot. Po, fiton dhe kohë politike. Do shohim se si do të jetë ajo deklarata që do flasi, do gjej padyshim atë momentin e show të ndonjë fjale, ndonjë shpotije kundër Bashkimit Evropian. Tashmë jemi mësuar me skenarin e tij. Shohim çai kanë përgatitur ato mbrapa që i rinë gjitha jenë turazh që ka për të dhënë ndonjë mesazh tjetër dhe me sjelljen qasjen e tij. Uroj që ta ulet dhe një herë ke preri apo ke këmbët e melonit dhe të përfundoj dhe një herë në Karagjozllëkun që po jep imazhit të Shqipërisë, sepse ai në këto që bën në një farë mënyrë edhe tregon veten se ku po shkon, ku vadis, i thon latinat. Dhe kjo është kompërtej opozitarizme përtej politikës. Mendoj që kur shohësh një kryeminist i një vendi që të drejton vendin tënd, shohësh që bien gjunjë të një kryeministri të një. E bënte Silvia që i kishte qenë femrat. Jo, Silvia i puthte duart femrave, nuk ulej në gjunjë. Jo, në gjunjë. Ai është ulur në gjunjë dhe gjëja besoj e ulën në gjunjë brenda në Tiranë. Më sa mirë që bëri në Tiranë, domethënë, e kupton që ti